Sot do të bëjmë një intervist vërtet interesante. Do të bëjmë një intervist me një muzikant, me një dirigent, me një organizator të shkëllqyër të veprimtarive muzikore, mbi të gjitha një emër shumë i dashur për të gjithë Shkodrën. Kujtim Alija, mirë se erdhe në studion e emisionit Info Plus. Mirë dita, faleminderit për ftesën edhe për mundësinë me komunikuar me televizionistët tuaj. Unë dhe televizionistët jemi shumë kurioz për të ditur sot ndonjë event i veçantë në Shkodër. Sot edhe nesër, në datat 26 dhe 27, do të jetë takim kombëtar i bandave Frymore. Ndodh për herë të parë në Shkodër. Fillimisht duam të dim se si u arrit një event i tillë të vinë në Shkodër. Ndodh për herë të parë, është e vërtet, megjithatë që ti jemi pak më të saktë me në DNA-t e mia, para 90-s ka pas një organizim lvizës të këtyre takimeve kombëtare të orkestrave Frymore dhe mos gaboj ka një në vitet 70-80 dhe një spacio tjetër një ka qenë një takim në Shkodër, por në post 90-ën është bisedu shumë në Shkodër për një takim kombëtare të orkestrave Frymore që është zhvilluar në Sarand dhe në ndonjë qytet tjetër diku në Tiranë është bërë një provë dhe gjithmonë ne si po i them qytetar të këtij qyteti me tradita të fuqishme në këtë fushë, sepse normalisht e ka themeluar kesën e parë Frymore në rrafshin shqiptar, na ka dhim gjithmonë pak po them. Dhe në këtë lloj shqetësimit po e quaj jo thjesht artistëve, por dhe me gjërë, është iniciuar si sot një vit më përpara një takim kombëtar e iniciuar nga po e quaj drejtoria e kulturës, rinisë dhe sporteve në bashkinë e Shkodrës, nga specialistët e zyrës në bashkëpunim me specialistët e qendrës kulturore Pjetër Gaci dhe iniciuar. Kuptohet që gjetën e gatishmërinë tonë, sepse ne kemi qenë ato që po na duhet këtë takim kombëtar, është i pari. Si i parë ka dhe vështirësitë veta, por mendoj që fryma është e mirë dhe me ato të cilët organizatorët kanë arritë me kontaktu, janë përgjigjë mirë me shumë dëshirë që t'jenë pjesë e këti takimi dhe t'jenë prezent në Shkodër me lojën e tyre. E t'jetë edhe nderë për ta që t'vinë edhe gjojnë në Shkodër. Por gjithmonë të partë kanë dhe vështirësitë. E drejt, këtu dua të ndalem, a ishte vështirë arritja e një organizimi kaq të madhe dhe edhe kaq koloz? Ju me të drejt thoni, ne kemi atë barën më të madhe edhe sigurisht vështirësit janë... Po i rikthehem prapë organizatorve, që është drejtoria kulturës dhe po i quaj qendra kulturore Pjetër Gaci, që tashtë menaxhohet edhe nga teatri Migjeni, janë një grup institucionesh pra që kanë punu për këte punë dhe kuptohet vështirësit i kanë pasë. Vështirësia ka fillu që në definimin se kur dhe të bëjmë. Dhe me thanë, dëshira ishte për të bëjmë para verës. Para verës ne jemi nga rku me një aktivitet tjetër kombëtar që është festivali. Dhe me thanë, që këtu filloj vështirësia dhe u gjyku që do tjetë shtatori. Shtatori gjithashtu është nga rkuar për qytetin e Shkodrës me disa vëmëndari, që është si vjetë dhe një takim kombëtar i teatrave që Orkestra Frymore e Shkodrës është pjesë e këti eventi. Dhe përsëri pati një ngarkesë, por u definuam që 26-27 do të jetë takimi kombëtar. Në momentin kur kemi kaq vështirësi ne organizatorët, kuptohet se tjerët kanë edhe vështirësi, sepse këto trupa duke qenë amatore, thuajse se periudhën e verës nuk funksionojnë, nuk punojnë, dhe në një periudhë pak të shkurtër kështu e kanë të vështirë për me ardhur në format e tyre më të mira, ose në nivelin e lojës më të mirë të tyre. Duke pas parasysh që duke qenë trupa amatore, një pjesë e mirë e këtyre instrumentistëve që i përbëjnë të trupa merren me aktivitete tjera. Sigurisht. Dhe në këtë kohë janë më të zënë se kur. Por në një mënyrë ne i kemi kapërcyer gjithë bashkë me kontaktet që kemi edhe me trupat e tjera dhe organizatorët mendoj se i kanë kapërcyer dhe ato trupa që do të jenë në Shkodër do të bëjnë më të mirën e tyre dhe shpresoj që gjithë bashkë edhe ne se bashkë me të, t'i afrojmë publikut të këtij qyteti që i do këto formacione, që i do këto trupa, që i do këtë lloj muzike, që këto servirin, mesit nësë. Cila trupa do të nënderojnë në pjesëmarrjen e tyre? Nga Shqipëria do t'jenë përveç Shkodrës, Durrësi, Elbasani, Berati, do t'jetë një trup, një orkestër re e Lezhës, dhe orkestra Frymore e shkollës mesme artistike për një akoba, që në gjenë rastin edhe shkollën, për ta falënderu, por edhe mësuset dhe konkretisht dirigentin e ri, por që e donë shumë dhe punë dhe mund vjen mirë, që i po rikëthen në shkollë muzikës, orkestën Frymore që është atë mjë lekë. Pra,
Falënderim shkon edhe për shkollën e muzikës, për drejtorinë e shkollës, por edhe për dirigjentin. Nga jashtë priteshin dy trupa në momentet e fundit, një trup e Kosovës për arsye objektive është tërhequr dhe do të jetë prezant banda e Tivatit nga Malizi. Pra do të jenë rreth 7 trupa. Do zhvillohen edhe parada. Këto do të bëjnë një paradë, siç e thatë edhe ju, po parada është pak fjalë e madhe, por duke qenë aktiviteti i parë i këtij lloji, do të jenë distanca pak më të shkurtë në një ecet lirë, por do performojnë, do fillojnë nga pika ndryshme të qytetit dhe do të vinë me ecet lirë drejt një performancë kështu të përbashkët në sheshin po e quajnë Nën Terezë ose të Luiz Gurakusit. Edhe profesor, sot është pak fresk ose ftoht, a do ndikoj kjo tek performanca? Ajo në fakt ndikon. Ndikon edhe ne po përpisemi, domethënë po diskutojmë shumë se si, sepse në një provë që kemi bënë ne dje mbasdite ishte shumë e vështirë për të rezistuar erës, edhe me tingullin, por edhe me partiturat e tjera etj. Ne me dal prej tu kemi lënë prap një takim, por po e futem rënd, nuk është më ajo festa që ne kemi menduar, kur them ne organizatorët. Por edhe me influencën, sidomos këndrimi i shpejt, influencën në lojen, influencën në instrumenta, në kushtet e punës të partiturave etj. Etj. Do përpiqemi ta zgjidhim që të bëjmë më të mirë mundshme. Do të jetë koncert, po është menduar ky koncert në një shfaqje të madhe apo edhe një farë kompeticioni brenda? Jo, domethënë aktiviteti kryesor zhvillohet në sheshin para bashkisë Shkodër. Aty performojnë të gjitha trupat, kanë 20 minuta në dispozicion gjithë secila trup dhe vjen me, po i themun, me arritjet më të mira të vetat në këtë dhe mbyllet cikli i performancave mbrëmja darkës së sotme, po i them, fillon mos gaboj në 6:30 apo në 7, edhe trupat performojnë me radhë. Është më shumë takim se sa garë, duke qenë aktiviteti i parë, duke qenë se ka disa vite që është ndërprerë takimi i kombëtar i orkestrës simfonore në rang kombëtar i orkestrave frymore, kështu që një rikthim është gjykuar si më shumë ka nevojë për ballafaqësim, për ta dëgjuar njëri tjetrin, për të nxjerrë shqetësimet apo problematikat në të cilat ne ndodhemi, sepse u përpoqja që ti rri pak larg kësaj, por nuk mundesh më ndaj, sepse ka disa problematika që dalin dashin, marrëdhënia me shkollimin në këtë fushë të instrumenteve frymore. Por e nuk i takon ti momentin, ne jemi para një eventi, para një feste dhe do bëjmë më të mirën e mundshme. A mendoj që qytetarët do të kenë një pjesëmarrje të madhe, një pjesëmarrje gjithashtu bërë e mundur që qytetarët njoftohen. Shpeshherë qytetarët thonë që jo po se dinim, jo po. Kjo është një përgjegjësi e organizatorit, por në një mënyrë koha ka qenë pak e shkurt, sepse u detyruam edhe këtu me lëviz data për efekt edhe trupave të tjera që do të jenë, sepse ditën e dytë do të jetë performanca dhe një bande apo një orkestër frymore të bashkuar, ku bashkohen orkestra frymore forcave të armatosa të Republikës Shqipërisë, orkestra frymore po e quaj profesioniste e Malit Zi dhe orkestra frymore e Mbretërisë së Bashkuar e Anglisë. Bashkohen tri trupa bashk, instrumentistë të zgjedhur, ato do performojnë ditën e dytë. Pra datën 27. Kurse trupa shqiptare do performojnë për të rekordu këtë lëvizjen datat dhe unë ju falenderoj edhe një herë për ftesën edhe për mundësin me komuniku me teleshikusit tu e bashkëqytetarët e mi, të cilve e të shfrytëzoj rastin ju drejtohem që hajdeni në këtë aktivitet se besoj do mesti kënaqur. Dhe këtë e them nga përvoja sepse e di si ne na kanë ndjek bashkëqytetarët në aktivitetet tona. Me shumë dashuri madje. Profesor, nuk rrit dot pa ju pyetur. Ju jeni dirigjent që nga viti 1987 i orkestrës frymore të Shkodrës. Sa vështirësi ka kjo orkestër sot në 2018? E di që ju doni të qëndroni pak larg problematikave, po me që na u dha rasti, jo, ti themi disa gjëra. Pa diskutim, ka. Momenti është i vështirë. Momenti është i vështirë jo për orkestrën frymore, por për gjitha trupat artistike, sepse fatkesisht ka ra interesi për të shkulluar fushën e artit. Pra nuk ka brum, nuk ka material? Kjo vjen për faktin sepse realiteti shqiptar është i tillë që trupa profesioniste, dhe më thanë, ka mundësi me majt ato që ka, ato 2-3 trupa në Tiranë, dhe ato pak po i mojnë me zori, dhe të tjerat pastaj nuk mund t'jenë trupa profesioniste, kjo është realiteti shqiptar. Drejt. Por ne kishim një tradit dhe një eksperiencë që qytetet kryesore të Shqipërisë
kishin trupa amatore, po shumë të mira. Dhe kur them trupa amatore, kam parasysh koret, orkestra simfonike, edhe bandat njërë të veçantë që vinë, që para... Po. Që 1878 që është banda Shkodrës. Dhe këto si trupa amatore funksiononin shumë mirë. Kishte interes, po atëherë kishte interes edhe për të shkolluar në fushën e artit. Sot të rritë e shofin që fusha e artit është pak ma pak fitim për urse se sa disa fusha tjera dhe i rreken fushave të tjera. Përveç saj, do thojsha edhe shteti shqiptar, cili do qofte ai nga 90-ta e këtej, nuk është shqetësuar shumë për fushën e artit, është marrë me problematike tjera dhe ka pak ra kjo tradit dhe ndihet shumë të instrumentet e frymës e ato që quhen instrumentet tungjit. Për faktin sepse tregu i tyre është në boshtek. Dhe me thanë, a i studion shkollohet për një instrument frymë të botungjit dhe s'ka ku punon kërku. Sepse dy trupa orkestra frymore ka Shqipëria, ato dun të zanë dy trompa apo tri korno, ato tre korno punojnë 40 vjetë apo 30 vjetë dhe tjera s'kan ku shkojnë. Dhe nuk i reken kësa i punë. Që një moment të absurdit që edhe muzika në shkollat 8 vjeqare apo 9 vjeqare sot, dhe me thanë, ose kurikula, e shkollës në nënvjeçare dhe më thanë u cungu për ne të pakten, muzika këlloj njëherë një javë, ajo njëherë një javë, jo vetëm njëherë një javë, po u bashku me balet, me teatr, nuk e di, etjere tjerë, që mos hinë problemet e arsimit, dhe sot, si flasim bashkë Shkodrës, qytetit po flasë në vjetë e verdha, i duhen tre mësuesa muzikë dhe specoj normë. Që si ra mundësia edhe kësaj... edhe këti loj punësimit që e banin disa instrumentista që punonin mësus muzikë dhe mas dite ekzekutonin në këto trupat amatore. Të gjitha këto problematika kanë qua aty që ne jemi para fakteve sot që kërkojmë dhe zgjajmë instrumentist tungjit. Kërkojmë dhe zgjajmë instrumentist harqësh. Pra, ne jemi në momentin më problematik, s'ka qenë në e Shkodra që ne nuk bëjmë dhëtë një orkestë simfonike. A, ju më përmend të otë shtatën, edhe vërtet në 87-ën, në fund 86-ës, fillim 87-ës, unë kam marrë në krye të orkestrës frymore, por unë e kam fillu punën në 85-ën, në 16 gusht të 1985-ës, dhe kam drejtu dy orkestra simfonike në Shkodër, unë. Sot ne nuk mërim me bënjë orkestra simfonike dhe më poemojmë me shumë zori dhe orkestra frymore. Jemin probleme, shpresoj që nërgjegjësohen, ato si marrën me arsimin, sepse po të ketë dashamirësi. Unë mendoj që prap ka vend për të riparu dhe për të kthy disa tradita që unë e them kështu se kështu më del në thanë që janë të domosdoshme se nuk mund t'jenë të qytete pa këto fushat artit. Drejt, Shkodra ka pasur shumë banda. Po nuk mund t'jetë Shkodra pa band, nuk mund t'jetë Shkodra pa orkestra simfonike, nuk mund t'jetë Shkodra pa shkollë muzike, nuk mund t'jetë Shkodra pa ekip pa futbollit. Po ekip parë basketbolit, mund t'jene në qytet tjetër, por edhe ato kanë traditë aty, kanë alpinizmin, kanë diçka tjetër, kanë vallën. Kështu që ne kemi pas këto dhe duhet gjejmë forca për të rikthyer. Buxheti është një tjetër etapë sfilice. Unë mora pjesën e parë, pjesa e dytë është mëse e buxheteve, kuptohet që fakti që në Shkodër nuk ka biznese potente, po them unë, tregon vetë që s'mund të jenë pastaj këto, sepse duhet të jenë shumë mirë këto biznese dhe duhet të jenë shumë mirë ekonomia. Që të ketë mundësi e i tjetëri përmarën dhe pa i qëfasje, ose t'i binë mëndë që ka dhe një qëfasje. Njëtë janë ngarku me problematika tjera, kështu që edhe kjo reflektohet. E drejt, e drejt. Unë nuk po ndale më të problematikat, duhet të di cili është kalendari deri në fund të këti viti për orkestrën frymore, ku do t'ju shohim tjetër përveçse në këtë takim bandash? Orkestra frymore ka dy evente shumë shpejt, pra ka takimin kombëtar që e ka sot edhe nesër, ka ditën e shtunë, pastaj performon në kuadrë të takimit kombëtar të teatrove të Shqipërisë me Gomari Babatasit, është në funksion ilustrus muzikor të çfaqes që realizon teatri Mizjeni dhe pra jemi në konkurim. Dhe në vjen mirë, sepse jemi prit mirë dhe shpresoj dhe në takim kombëtar pritemi mirë. Pastaj do kemi një premjera dhe që quhet premjera e vitit, dikun, rrëdhë datës 27-28 nëntor, përveç eventeve tjera pastaj që janë festa tradicionale që ne shkojmë si protokoll. Por, mendoj që Orkestra Frymore e Shkodrës
është në aktivitet të plot, pavarësisht vështirësive, bën më të mirën e mundshme dhe këtë ta përjashtojmë modestinë do të tregojmë edhe ne edhe sot. Dhe ne jemi shumë klumtur për këtë dhe me zipresim që shohim të performansë shkëlqyer që ju me të drejtë thatë i ka munguar Shkodrës për shumë vite. Unë nuk ju mbaj dot më, e di që e keni një ditë shumë të angazhuar, shumë faleminderit që ishi pjesë e emisionit Info Plus edhe sukseset më të mira sot edhe në vazhdim. Edhe unë ju falenderoj në mënyrë të veçantë, jo vetëm thjesht për ftesën, por edhe për lirshmërinë që më krijuat në studio. Faleminderit, faleminderit edhe ju mit që e keni ndjekur edhe me ziprisni që të vi ora për të parë këtë debutim të shkëlqyer bandash.